Pyetja jo Muhammed ata. Çata që po thonë se Allahu ka bija. Dhe se bija të Allahut janë me laqët. Pyetja ata. Për në pyetje në formë në nënçmuese, jo në formë e marrë një hori. Në formë në nënçmuese. Festeftihim. E li rabbi ke lbenat. Të zotët qenë kanë bijat. Zotët poja atribuani. Bijat, vajzat. Dërsa vetë vetës t'juaj, poja atribuani djemët. Kje për faktin se ata për pas që thënim, se më laqët e mbija dhe Zotit, pra Allahu, qash vjen edhe jetët dhe Jusif, ka bija, ka linë bija, e për veti qka? Për veti me kaset, e kemi cekur dhe më herët, me surët në Nahl, ku i madhi Allah, azze u gjell të regan, për një tradit të shëmtuar të me kasve. E që ishte urrejtja e madhe, e papërshkruar e vajzave. Arapit, si mi ra plëm kry, atër s'ka pas plëm, pa si me i hek një dora, një kam e shpat, si me thallë ka linë një vajzë, ka qenë e një ajtë. E Allahu e përshkruan këtë gjendje tyre, surët Nahl, o idha bushere ahaduhum bil untha dhalle wajhuhu muswadden wa huwa kadhim. Dhe kur përgëzohet ndonjëri prej tyre, i japin mëshirë njerëzit, vjen për rrugë, ai shku në tregti në Yemen apo në tregti në Sham atje, apo dal dikon, kur u kthy, i kanë thonë mëshirë, e keni një vajzë. Kërka, s'pa të që më kalëzua, s'pa të të mëshda. E Allah për përshkrum gjendje në tyre emocionale. Dhe kur ndonjëri prej tyre përgëzohej për vajzë, e ka lindur vajzë, dhëlle vajhuhu musuadden, inzihej aty ftyra krejt. Wahu e ka dhim, dhe e ka plën të mëllëfi madhë. Mëllëfi madhë. E për mëllëfit, nervoza, e sikleti, e qa me ban, e që dërën e vajzen, e që shërrit e vajzen, e vajzë jam sel mu e turp, e vajzë jam nuk ka harë pjesë saj kurgjo, aje nuk mërë pjesë luft, aje nuk sel para të shpia, për e sajna dhe të mja që dikuj me adhon, dikuj të lëfar fylla, të me vëmë me adhon, e ku të djurë, andaj, së mu e dëroj. Dhe se rezultati kësajna edhe në bëtnin vajzat. Pa u këthy në temë, se kemi a jetë të shumë. Pra Allahu, po e thot me kazve, jo. A keni tru. Allahu të gjithësis, po ja të rëbëni vajzat. Që nuk i dëni për veti. Ndërsa veti, bejtë. Djemë për veti. E Allahot ju. Ja, Allahot bajzat. Do me thonë ju, matë mirë se Zotë. Ju për mërë atë që ma mirë, si në bas juve. E Zotë për e atë që është ma pak e mirë. Kështu për me prënë ju. Qëfarë ndarje kjo është? Për ata këtë ndarje, cikë në surat të nëgjmë. E le këmë dhekëru, o le hëllë unë tha, tëllike idhen kësmeton dhiza. A juve i takon mashkulli, djemët, ndërsa për të e në femrat, qëfar ndarje e kjo dhëtë Allah, qëfar ndarje e kjo, qëfar klasifikimi e kjo. Kjo është një klasifikim i padrejt, i shëmtuar. O zëtë, najdojnë a djemët, ty vajzat. Këtu vajzat është fjalla, i vajzat si njerës, për të ka jetë është gjinja femrore. Gjinja femrore, pra me laqët, ju, poja atriboni me laqëve gjinin femrore, dhe kënë gjinin femrore, poja atriboni Zotit, që ju për orreni, ku ka këtu drejtësi. Pra, pëtët e ata, Muhammed, atë Zotit janë bijat, nërsa të juve, të juajt janë bijt,
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون؟ أبو ثو أمس ثو أبو وال ثو أبو وال مس كان شين بريزنت أتا مس كان دشمو كريمين زوتت ملاتيت أتو ينكان مس ينكان أتو كوري كا كريو زوتي ملاتيت e me i pa me si të veqë e Zotë për kërjen femra? Të kur të thush me laqë e të jenë femra, ku për din? Ose je kam prezent kërë ka kërju Zotë, ose të ka informu dikosh në përmjet tekstit, cilë ashtë? A të informoj Zotë, a të informoj me laqë, në pejgamert, kosh ju informoj? Se egzistan. Për në anën tjetër, ka e mërë të veshë, e patë jo, A ishit prezent ju kur i kërjej Zotë me laqet. Në mënyrë që të shihni me sytë juaj, e pas taj të dalën, thënë jë këtë ku kanë femra, këtë me laqet në ku kanë meshqe. Pra, mësë kënë qenë valë dëshmitar, prezent kur Allah i ka kryuar atu, në mënyrë që për ja tribëni gjenin femërore me laqeve,